Ky sezon veror, duke se ka qenë i mbarë, agjensit turistike të regojnë që prenotimet për pushime kanë qenë të larta. Operatorët turistik thonë se kërkesat më shumëta janë për pikat turistike brenda vendit. Ne kena prit me kenë më shumë, po nuk është e s'ka pas ultime e jashtë vendit, po më kenë Antalya, Barcelona, edhe sidomos edhe pjesa e jugut të Italisë që a preferu si mjetë shumë. Po atë sa kena prit, nuk është se ka pas, në më tepër kena punu mrena vendit. Sa i takon guidave me preferuar ambetet ultimit të klumi Shalës? Një nërmat preferume që a punu si mjetë ka kënë lumi Shalës. Vashdhe në thejtën, Balbonen, Vloren, Saranden, ne kena dhe destinacionet tonët që Sazan Karaburon, që ashtë frekuentu si mjetë jeshtë masët shumë. Unë kam pas turista nga Shkodra, nga Sarandon, nga Kanarka dhe prej qyteteve tjere, s'po logarisim të hujtë pafun. Kena pas një qmim, si e kena pas gjithmonë, nuk është e kena lëviz me qmimet. Ne i kemi destinacionet më rëndan ditet. Atër për grupe, si kon pas kërkesen. Po si mjetë kon pëlqyë edhe me fjetë në lumë shumë, se kon frekuentu edhe për fjetje. Ky sezon veror që nisi më herët si viti shkuar, pritet vijojë edhe gjatë muajit shtator, ku turistë shumë po vizitojnë Shqipërinë gjatë kësaj periudhe.